Akset e rëndësishme rrugore në veri do t'i besohen kompanive të huaja për t'u mirëmbajtur, duke synuar shmangen e aksidenteve dhe rritjen e sigurisë. Drejtori i autoritetit rrugor të Veriut thotë se kjo është masa më e mirë. Për sa i përket njollës zezat që ndodhen në akset kryesore të mbështeten nga Banka Botënore dhe të mirëmohen me kompanitë të huaja, dhe besoj që këto do të jenë zgjidhje definitive, pasi kompanitë e huaja kanë fuqi, sigurisht edhe ekonomike, kanë fuqi edhe me bazë materiale, kanë edhe eksperiencën e duhur. Lidhur me rrugën Shkodër-Velipoj, që dhe këtë vit nuk pati investim, ndonë se degradimi është i madh, dhe Dvuka e sqaron se po shqyrtohen dy projekte. Projekt i ri, me gjurmë të ekzistuese të rrugës, dhe ky projekt ka një vlerë 2.8 milion euro. Opcioni dytë është e bën një rrugë të re me gjurmë të re nga Baçalleku, me dalë nga Nashkalu, Bërdicën edhe Trunshi. Në qarkun e Shkodrës, rrugët më problematike janë Shkodër-Lezhë, Shkodër-Velipoj, ajo në drejtim të Malësisë së Madhe, e Vau të Dejës, Pukës dhe Fusharësit.